Dëshiron të dalim sonte? Dëshiron të dalim sonte? Dalim për një shëtitje? Dalim për një shëtitje? Çfarë ka në? Çfarë ka në? Shkojmë në bowling? Shkojmë në bowling? Koncert. Koncert. Klub nate. Klub nate. Eja shkojmë në. Eja shkojmë në. Teatër. Teatër. Kafene. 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 Dalim me biçikletë. Dalim me biçikletë. Pub. Pub. Kinema. Kinema.